dhe aty pasaj në vitin 98 mas të gjërave që ndodhin në fshatin Terrorist. Në grupi 92 në fshatin Terrorist në Gjakov. Dhe nuk kam arrestuar, nuk kanë pa ditë gjithë ditë qytet, nuk kam arrestuar. Se kishin pasprit edhe mas domin edhe e bëhuar sukuri për bëna menaxhuit rrugë. Po, ju likvidojnë. Po, edhe na mbrapje u vendosëm tash ndjej kandruja Buqi Hoxhës, u vendosëm 50 metra larg policisë me padim. Se të këtë mazdo gunoha dhe ke arbiku du të mja ngushtu hapsinin. Po. Sa ma afer me qërë. Dhe aty kemi bajnë umë nga 2-3 muaj, vitet 98, prap i marrë me organizime, dhe që mjaltë, se di shta kohën, që me di dhe sëtë, kemi vazhdu, pasaj, diku ka shtatorit e tori mas ofanzives që ndodhe në gjitha këto, që u lagune, me uçka, me kësë, që u bojnë omi, i përshku i koptirë gjithë të banatore të gjakën e pulës, që kanë drujat për nduke, asta në gjanjele që ki hulli këta, i kom një kryo obligime që i kom me, si institucioni që kanë me të bërqë, po privat, se ku të që kom i di që shmarën kja punë. Obligimet e LDK-s i kryet privat. Jo, që ta shpëta shpikoj një nësë, që kom thonë kur, po për thamë qaj, që ka në kush dëftes, LDK-s që ka një mark ose një euro, viti 95 dhe 2008, që ku jam? Si po thoni, kur ju, që ju ka dhënë? Që ka një dëftes, dikush, që LDK-s që ka një mark ose një euro, 95-2008, që ku jam për në dëshmitarë? Shonë që ka. Absolutisht shonë që ka. Për dhekë Gjakovës, për dhekë që jasë di. Më për gëllë e vesh për Gjakovë, për që të që jim kohën betë atë. Dhe, në ato mundësit, i këjnë, i zbuta, përshëmën, kisha 6 pivarka, 4.000 e përshëmën. I kisha 1.500, 800, dhe po bimë zbutë të nëpë. Edhe, kemi kry punë. Pastaj, ndodhi rasti, në 99, ndodhi rasti Reçaki, që së përmenë kërku sheqë. Që është e arkivoleve, Hidat të Bruna, Lavi Sukolit, ishte dhe kryetari qoqetës Burgosit në Gjakovës, u shku të doja, në djes pasë dhe në doja për amporë, dhe unë i kisha firmes, babes, kamiona që kishim, matendet i morë, dhe s'kishim ku mi gjetë arkivolet, edhe një shku të fatë Apolloshka i djerë, të tu i qërpati që ka kontribu, jashtë zakonin shumë, që të përthom, që përmenë Ardivani ma herët, që du të më kujtu për Fatan Poloshkë. Duhet t'ja kujtoni edhe ju, se edhe ju keni se kërësha fatja edhe. Në të që shime të thonë, në Adriatikë du t'ja kujtu, mi ledzu liber me Ismail Kadrejnë, e dena i që du t'ja ledzu. Ardivani i ka di që të punë, Fatan Poloshka, me, ja kom japa dhe i vëzit që kemi pas komunitetit Romë, se dhe babaj vetë ka punu në dimës të babaj, i më shku më Kraljevi kemi marë. 60 arkivole. 60 arkivole. Për Reçak. Për Reçak. E Faton Poloshkën në Kraljev, në Sërbi. Po, u shku kamion i firmes babes, me vuzicin, i shku i kalmarë në Kraljev. Në përmet Faton Poloshkës. Kamionat e firmes babes uj, janë marë, kanë shku në Kraljev, i kanë marë arkivolet për ti varosur të rënët në Reçak. Janë marë në thëndotës, po. Faton Poloshkë, ka po kontaktin në Kraljev. Po. Edhe i kalmarë 60 arkivolle. Traj i shikot tjerë për të është për koincidentë se për du të nëherë me thonë, traj kanë të pru. Dhe a i ka thirë të rëfën ku milion të rëfën statikë. Dhe i ku thonë lejtë shushat shkriptarëve. Me ata tre, me qëta tre arkivolle, në djesë pas, ku u vrra për kelmendi me dy djemë, me qëta tre arkivolle, jenë vërosë. Ata se ishin në shushatën shkriptarëve. Që i ki milion tre, jam vrar me ata që kanë të pruar nga Reçakë. E tre që kjo, së zdike ku milion, i ku thonë lejë shuqat shkriptarëve, se me telefonja statikë. Po këto, këtë me një të fatë Poloshkës. Me organizime që kipi po në atë ko. Edhe Bartën Qaushti. Periuda e bombardimeve ku ju zhenju? Në gjithë që ishë shpallë të rrëst, i këshu Ramon Sharadinaj, brigadën, në kuj me ndjej tash Abdullah Babalin, besi po këshinë në Kralimutin, bena marë Bu, Ardian, Qinin, Mazam Kuminovel, neve të rëve, me da marë në Gjakovë dhe imi shku në Dobrash. Të pishët e Dobrashët, mëse kemi qëtë deri, ditëre, jo ditër së të imi, dhe me 8 qëshorë, imi allur me Abdullah Balin dhe me i kryopë, Mazdovi Mardiani në shku në një abladinës në atishtë të Ramushin, që ishte dhe tash për emrime për funksione. Dhe pa ta do pjatë jetë me ju, a zëtë përse bërë kërka. Ashtu i kërë po, me ju, së po zëtë kërka.